won't admit you love me. And so, how am I ever to know you always tell me? Perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You always tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. And if you don't, dear, confess. But please don't tell me. Ti ishim shplodhur dhe ne pak. Sa ta e kanë shumë komod pozicionin nga i cili gjykojnë. E kështë zgjedhë mirë këtë këngë pandi për Exxonën? Në fakt, unë isha kaq shumë impresionuar nga java e kaluar dhe nga përzgjedhja e javës të kaluar, sa që këtë javë nuk arrit të impresionohem aq shumë. Mendoj që Exxona e ka armën e saj më të fuqishme të cilën e ka përdorur në gjatë netet live. Me gjitha të unë do doja shumë që ta shihja me një mikrofon statik edhe me një performancë pa trupën e baletit, se ata sot ishin të mrekullushëm, sa që nuk u koncentrova shumë në performancën e saj. Soni, Exxona është gjithmonë në stilin e saj, nga ana vokalistike është shumë mirë, do doja shumë shumë interpretim skenik, duke qënë se armë të forte ke edhe aktrimin. Me gjitha të më vinte pak sa për qeshur kur këndon të Exxona, sepse thoshe ta mamë si një shqiptare vërtet nga Veriu, thoshe, if you really love me, say yes! Do të që, oh, dos do të i poke vërtë. Se morë me qef fond, do ta marri me dhunë. Po, edhe ma të këmbën e ndjerë, në qo se edhe me dhunë nuk funksionon. Pa, ma i bërnesh, me të gjitha, pa, ma i pa, e di, ma i di. Pa, ma i bërnesh. Ato, se ato nga jugu, thua ti që nuk e kërë... Ato vlonjatet, ato... Se jesë ore, do të ashtë jesë apo si kamë. Kanë edhe ato, atë të vetëm. Qëse si, Exxona, shdo frazë gjeti, një kombinim shumë të mirë me fjalë, një kontrol natural në frazat e saj, të kombinuar shumë mirë me interpretimin dhe aktrimin. Unë them që edhe pse nuk u surprizova për aftësitë e saj në këtë performancë, them që konsolidoi edhe një herë aftësitë e saj vokalistike dhe performuese në zhanrin musical. Kështu që, okay, shumë mirë, bravo. Do të duhet që herën tjetër të bësh diçka tjetër, unë jam i bindur që ti mund ta bësh shumë mirë. Dhe në këtë zhanër ti more notat maksimale. Pandi. Exxona, kujto pak si e ke mbiemrin? Ademi. Okej. Unë dua që të ti bëj thirrje të gjithë publikut. Mbiemër çam apo jo? Po pikrisht. Jo, kështu që mund jetë edhe nga jugu, ëh, me çfarë? Po pra. Me origjinë jam prej Shkodrës. Ah, okej. Ademi ka shumë dhe në veri dhe një, që unë e di që është dhe mbiemër.
ne shtrim gjeografinë e fansave dhe votuesve. Sigurisht, atje kemi gjithë çështjen. Të gjithë elektoratit votoni për Exonën, sa më shumë sepse Exona e meriton që të shkojë deri në finale. E meriton një vend në parlament madje. E bëra tamam, e bëra tamam si thirrje për zgjedhje parlamentare. Mirë, Exona të marrë sa më shumë vota sot, Shkodra dhe Prishtina të votojnë për ty. Edhe ti kështu nuk përfundon as në sfidë, as nuk largohesh për fare. Shumë suksese.